Qysje, po s'ka pëndrin letrat, nuk ka bo qysje të remit edhe 100 heri për ti, ta mira dija janë, në kom gjakje, ku për mua. Oj, lull, aj, ku për mua. Oj, mira unë. Oj, lull. Oj, lull. Dhe e si dokument të ti. Lull. Ku kumbre. Po qa bo nanor, qa ki? Marova. Qa bo more? Qa porren mu i U bën njëra bo non? fosja zë, sysh me qa përë një në non. Ai more letrat? Oj, mora letrat, tip shursha letrat. Se mori, ai more krejt? Vah, kajti Inshallah mora. s'ka që zoti me harun ai një. Vah, drejës që me Se... zhjetë të të hongë ti. Po që e zizë, po qa bo e ljuva? Vah, nuk jam lë zëtë të O, dharo. lë moj mirë qa po rëpë një në Vah, nënë. nuk më i ullë, nëse më ka hongër të qeni brezdi që ka të kuftë ti. Qatë ka bo? Qeni më ka hongër. Po pse mori që është hangër Qysh. qeni ju në të hangër, ha? A në qysh, pse kështë spedi për të mështine, me në rrugë lukëshin a qa kja i drejës që të hangë me gjithë Lukon! të. E nuk om gjohë të qeni, o 100 herë të ashtë, o mira dija jam, që po mira dija jam, më hangër. Ku e din more O, qeni emnin tona një mira dija e ja. qa mi thonë ati nga Se ndrejësi. thejshë na nusi jam Ne me, e. na nushin penxaf, kaj. Pande. Teshat, erën e teshat, si ma ka një tjetër. U të kum qitë parfe mone. Ndrej si parfimin të hangë, si me lohe me të kasë, ma ke bëhe këtë ditë të mirë, si s'ko mund gjofë qeni. Jo, mori ku e kum O, ditur e për si, një benu më si, karon une. me për qenë, hish bile. O, qa po më vyrë 70% që i pasurisë, kërë kom hu 50% të Nal, pjesës. mori, nal, Për nal. mo, ek, më zmishti dortë. E A kom e hu që? 50% pjesës për parme. Për 70% pasonis. Pa E qa dhe si po më vynë. që po qëj të mjeku, që? Cili mjek. Të mjeku, të një mjek. A je maj normal ti? Pse, mure? Tja që Qysh. shë do me nejta, di që helmosh. Qysh maj helmohesh? Helmosh, vëlla dik. E qysh me shku te mjek, a je mirë në kryti? Mori qysh me shku të mjeku qashtë, raka, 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 mak, raka, me Ua, shku. nuk pat vete qysh me bo transportin dhe te mjeko, po qa me thonë kër shkaj atë. Qa ki? Nga hongër qeni. Kod ka hongër? Ka hongër, për mas. A di që pi kalzaj sa për masët malë të këshiri? Ani dhe e këqyu që ako lidhje A je doktorës maj tani. normal që ish me a kalzu doktorit pra panisen që pasha zëtë ke lujsh ka kalzaj atë honën ti? Ju po s'kam nevojë se mos ma ka hongër qeni. Në të Ty hongë ta ka të krejtë, jo hongër. rabile o lemin të hongë të. Allah hila qeni të hongër Po, në shuj se nërsa. që është më kanë zetë rupi. Me shëbë edhe në ka qikë pështë. Që të diska hankën e para bërë nisha ka mërtit me shëbë. Këtë pjesën e shmajtë kajtë ma ka hongër. Haj, qyqjat, jo në nërshë jo do të me shku të mjeku. Bëllë mirë hina i mërë edhe komenta tim leva. Këqyra pak dhe që shumë kesh morë molli. Për katë në? Fa, Oh, jem mira, flumë ka mira. bërë të pështë. Ska më ditë gjo është garrara. Wow, ikse mira dhja, e më atë që bë. More vësë kona i qeni këshive. Oj, jurë një kese gjo në të nënë. Rekësi Një jurë! qënë herë, kësi jurë, se një qënë herë i kënë si të bukë për zërë. Oj, erën, s'ma kanë gjo të tesha tjera. Më mësuaj me kule, më po. Ty be bëllë zore, bëllë keqë qeni, 20 vjetë mi dhonë bukë, e mu që me hangër të zëjën e shpisë, dhejnë ty O, s'pun s'ka ko. faj po qëre që shi kum shku pa i te për sotut për i meje që. Si harrobet i Jolla si kalamoqit. zoj, Si zëj? pa ty be. Po, si zëj e i met. Bëtha jam që anë ngëj. A, si zëj. Pasha zoti, mu si vesh mo qatë kule. Mu Po, si vesh du me nejtë kule. qështu edhe se herdal më më hongër qëtë. Apo ki qëfti, po. Ju, bre, se s'thoj qëtë që. Ka më Ku, rekësit, ta ku. shërën e dytë kur qëkë ishë në rekësit në gjë. Hadë, që unë anë është Edhe në mos taksi, hërë, jë mboja mu... bëjsh ati taksistit, pi unë ozëm se mirë për grahi ma shpejt. Ko, ko...
Nanush. 20 evra mi mori shkreti. Qa me bo, largë, e kanë hengëm. Qumë mësë u legë këto se do të me shku të avokate. Qysh me shku të avokati me gjithë zbëthë, po t'ja e mirë. Po, qa me të bo tash? Dhe jo, vëllohi, unë e komen me lkunja. E qa do me bo, oj, qysh? Do me ne, që është si autobusit dë bërë, si të njënin gratë qa do me bo. Kapi maj qaja të dokumentat. E qa mi thonë unë atina? O, thuj, që e ka morë në nushi dokumentat ka tënë, nësja procedurës. Po veç a i thet me nënshkru, e njëve që tha dush me nënshkru te. Po ja vjenaj këto, ja bëj diqysh në shta menvre dire ti vjenaj, di ti bagati letrat. Ja, ja në nësh vëllaj, që kjo zdi. Merën a i rëmë që ti me ujtë vëktet e qëse, po më djeg. Po do të me qit asë alkohol. Kujna me mi qit alkohol? Venit në fjallë. Se jetë të fuan bëjë qysh alkohol? Alkohol dhe me dezinfektu. E me mu pi? Jo, alkohol që pijat, jo! E pse qysh është të taj? Alkohol, alkohol për varra, për me u dezinfektu. Bo, jo, se më djegë, heq mu vesh daru u bat lakë bë mi qëtë. O, ku këna unë, a jam rëmë jetë a fa gjysën. Pasha, zotin, anush, ja, si e mirë të. Po si jam dhe mirë se më ka hungër qenit, ja, po dolli jasë, po më një që për të tama. Kësh kreta, që ta shërëm konstatim që si jam mirë. Ja, valla, për që të hanë qeni, ishpiz, dejnë, ty, une nuk kumë. Valla, ja, te e ke ditë, te e ke ditë mirë, mësë më shkihatë. Mori, se kumë ditë, që a kumë ditë, une që së në gjithë qeni, ti musëm... Të kumë shtina mi në rrugë, te e shatë një shka fatë atë. Une të shtina mund rrushë e rikojshive, musë me të E ta është me orë me nejta ta me tyje, këjshin këta sajde. Po që ka pos lirë që më gjojnë këjshia, këjshia se më këshin kap shumë bëhë. Këjshia, mas, pori, rifa, dhia, si të kish po e pora i shu i shorë. Dësa hapë kish nejta të me tyje. E, ku, ku, ne une. Te, di shu rifa dhia, aja. Aja të të rrugët. Nista, me shku në saba me këshyrë, me parabërë më së metë me cëpë e më në gjëhen. Cëpë qka? Në i cupë qëka ka me? Në i cupë letër a qa? Po e qëfar letër, pëse pa më shte me full? Po qëka, mure? Në i cupë? Ha, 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 në i cupë dhe venit në fjallë. Po jo, maj nuk ka, nuk të ka me që e ka hangër qenë. Muj metë fëtë, jo, rabi, metë, ha? Për darë ke ka hangër. Jo, rabi, të mërëm të postë. Se s'pa që me hongër. Që si pëse si është kacina në është sa kica. Ko shka po me kacina të tërë, edhe ku këtë ditë anë që po më haqë që anë jam. Po t'i betë thash... Unë e kështë pëllu në hermi që t'ke kom të shpinë vërë dhe, kur t'ma ka në gjitë. Hej, pëse unë e thash shko ditën t'i jo në akshëm, se mos të më shekër kosh. Që a akshëm e? Mori me shku ditën, këtë katunim këshim po që e bo bo dollë, Këmë thonë vëlla, hi që a qenë, po të jale në tonë këtë tonë pëllo, se qeni është rëja shpis, sigurimi... Po adë është rëja shpis? Sigurimi shpis, po që e ta ka hongër? Ta është përmarë 70% pasërisi, me 50% pa pjesën e prapë me të shpinës. A, të rrano, se kush po ta shë atë, kush ta shë këtja shë kulli, po vishë. Ti me mire, kiseve që bojshë a për stroni, po kërë. Sa mos të këmë rrinë farmier ka të mire, s'ka? Po që edhe të farmier ka zvesh në shkullë. Po dhe po hajgore, të ashtë të mësë s'ka hongër ty. Mori mësë majë, se ma shurdove veshën. Në nështë, nërse të ashtë kullet të rrinë kështë ma poshtë. Po pa bë eksperimentit të ashtë që shumë rrinë. Që jatë të përveti që atë ka qëjtë. A kina i kua kërë përdhimët? Kam ku kërë përdhimë që shtë kam. Nëjë dikla fena, dikla përdha, që e në të. Në në është qësë, po shkoj për të ashtë rej venin, e që shkoj bërë, po shkoj që ato e një metë, të marrë do dezinfektu, se ta qesë, se katastrofë. Mi mama e lej kokër për dhimë që marrë ova. A bi kokërën, që? Vesh për më rej dhe mori bës, pëp, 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 pëp. Ko për një venë. Ndre si lëmë, tja hëmë që kaj lëmë, dhe si vizlejshin. Të më rëmë të posti ora, bile u lemin, se s'pa që me hongër dhe si prapa një Vegjuje, dhe mama i da uj që shpjet ko krapa uj, dhe që më bëpësht bëzhjim vlen. Hajt vre në nërë të se. Dhe duhet uj me ta pru, kukë, në nëse bëf, me fjoq për kanë. Hajt, hajt që smuhesh atë të najherë.
Valla unë e shkojnë katon me më hangër qenin, anosh. Pas më uhesh edhe në shë herë sa shtë thonë, mos më uhesh katon, a lajle më zëmë ledhe. Je. Amo ti e s'mu keq. U e të shas me flejtë, s'ka me mujtë si prim qëllë i sytë, për më delë qenë për para. Qyqja ti. Trauma kom marë. Qyqja ti, qyqja. Nga në mëjtë qëfar kërë kërë se t'ju bërë e këqyra që fore kërë s'ta dhash? Mërje pina! Kje ka kakon kërë për e ishna e plakut. Mërje ishna s'mi ka hongër për tullin. Hajtë se diqka bën na i punë kryn. Se më dokë që keqë asë diklofen po s'ka kakon. Kërë një punë t'hajri s'ma kry dhe s'ysh dohet. Më dokë s'më dokë, kërë kërë dokë pijen më dokë s'më dokë. Nalë që pëthirë avokatin dhe vetja më i marë nisa në saba, pa në nushin. Alë që për advokati. Qaj, qaj. Qaj. Allo për shëndetje. Reja në nushit këto, reja miradis. Po, advokacije një ajni mira, ajni lodha që shpëkallon një. Të fola, vëni. Në nushit për bëtë fola, për dosha me të vetën, a më i marë do në nesër me t'i pruqat të letra që i ke lypë? Se në nushi nuk mënët me ardhë. Nuk më arsyja që s'munët vëllohë, jasën t'kallëgaj. Ka ndodhë një aksident, a që shë... Një aksident ka ndodhë. Jo, mërë se ka shkel kërri, jo. Kërri, e ka posë një farë aksidenti me qenë. Ju me qenë, po me qenë, ham. Me ham e ka posë një aksident. A pja vizatën, ta shketë. Nuk mune të toj me orë vijone. Po do me ditë arsyëm, të arsyja. Smut është toj pa qef është. A do të me pa tjetër me t'kallzua? Valoj që po t'kallzoj se se kam njëtë me ta mojtë më shreft. E ka hongër qenin në bëth. U zëtë dhe vëroft. E, për që ata smunë? Mëri nuk të vete, e kunë cili vem po kujtu në katon e ka hongër. Se nuk të vetin. Okej, hajtë. Mori thej kjo një të pëndu me pa tjetër me ditë arsyëm se s'mune ka në nushe. Dhe vetë ke ku e ka hongër, kësha në shërën, katën, dhe vetë viti me thonë katën e ka hongër, ja ka hongër i kalëzove venin. I kalëzove, ta me bo. Hajtë vetë ke ku. S'kam qa me të bunë, anush hajtë se përshke pasre i venin. E, jesh, kërë jetë. Hajtë shtrema se atë venë. Edhe vitë shtrema se atë njën në krahë. Oh, ku.